fosse um pitão. Это jemi të qendrën e sis familjarën po dujev, ose të spitalin po dujev, që 20 vite është premtu spitali për qytetarët e Podujeves nga partia në pushtet në Podujev, për qytetarët e Llapit nuk kanë spital, janë prej shëritet 4-5 herë, qytetarët e Llapit kanë bet pa spital, kjo i ka kushtu shumë në gjepin e qytetarëve, i ka kushtu jarë zakonisht shumë këtyre ditëve në kohët pandemis, kur qytetarët e komunës sonë nuk kanë mund të trajtohen me Covid, sepse në vend se me ndërtu kapacitete komuna, ka rënu kapacitete, sheni këtë pjesëm të, dhe unë jam i sigurt që këta nuk kanë as kapacitete, as aftësi për të krye këtë spital, për kanë vetëm premtime në kuadrë të fëshatës elektorale, si zakonisht, besa qytetarët e Llapit tani ma kanë kuptu se kush janë me të vërtet qeveria lokale në komunën tonë. Unë sot jam këtu bashkë me ish ministre shëndetësis, zotin Uran Ismail, tani deputet parlament, është sekretari partizë demokratike, kam bonderë që është bashkë me mu, është personi që ka fillu projektin për ndërtimin e spitalin ku nësa ka qenë ministre shëndetësis, dhe bashkë me Uranin dhe programin tim qeveris nivel komune, dhe me partizë demokratike nivelit qëndror, dhe t'ja dalem që qytetarët e Llapit të kenë spital, dhe të realizojmë spital në mandatin me mund kryetar, dhe do të kryojmë kushte që qytetarët e komunës e Podujeves të mund të trajtohen sa i përket aspektit shëndetësor, sepse qytetarët e komunës sonë kanë hequr edhe për gjonat elementare. Kur është arë një qytetarë më kontrolu në shtëpinë e shëndetit, ju kanë mëngu edhe gjërat elementare, është dashë me pagu edhe një gjelëpër, është dashë me pagu edhe pejt, edhe të gjitha. Saj përket stomatologi se e nuk ka funksionu stomatologia dhe të gjitha analizat që kanë boj kanë bojnë tregun privat me qmime 4-5 herë më shtreta se sa që kanë mund të i marën në shtëpinë e shëndetit. Atër ato që ka i tha edhe kandidati Partisë Demokratike të Kosovës në infetohu për spitalin e Podujevës, realisht ka qeni përsëritje vite me vite e radhë, cila fare s'ju ka bo vonë për shtetarve lokal që këtë premtim të apërsërisin gjithë një, po asë njërë të më zbojnë zgjidhje. Ky premtim, i cili për ta ka qeni kod, ka qeni të jeti kushtushëm për shtetarët e Llapit, u ka prekur gjepat e tyre, sa e sa shtetarët Llapit duhet vinë qdo ditë në Prishtinë të marin shërbime shëndetësore. Në ko pandemije më është vrejtë se ata me një fjallë janë lanë në mëshirë të fatit, një qytet i cili shumë ko më parë ka pas mundësi të aketë spitalin e vetë. E një i të gjësh për cilë edhe në shëndetësin lokale, pra një neglijenës ndaj pacientë, një neglijenës ndaj qytetarit, dhe qëllimi tyre ka qenë vetëm pushtetit dhe jo shërbimi. Kjo askon më mirë nuk shijet sa në shëndetësi, në një vend ku nuk ka nevoj për libreza partijak, po edhe në atë vend, pra ka pas neglijenës jash zakonisht të madhe, dhe nuk ka pas as një loj projektit që i kishë bojë qytetar Llapian të kenë të siguruar objektet për shëndetin e tyre, po në orën tjetër të mos shpenzojnë me mira euro për të gjetur shërim jashtë Podujevës. Naimi ka qenë te për kemi diskutu shumë, ka qenë te të entuziasmu me idenë që mund të bëjmë një reform të madhe në sektorën e shëndetësisë, pa i prek
mjekët apo infermerët, po përkundrazi nëpërmjet partneritetit tyre me rrit gamën e shërbimeve, me i mundësu shtetarëve të Llapit që të kenë mjekësi familjare jashtëzakonisht të mirë organizuar, si dhe një spital shumë modern për shtetarët e Llapit dhe unë jam i bindur që ajo do të realizohet një kohë rekorde. Dhe mendoj që është koha që këtë përsëritje të premtimeve, këtë mentalitet qeverisësh ta largojmë nga Llapi sepse është një lirim për gjithë qytetarët që t'i jepet mundësi një qeverisje të mirë me na infeton në krye të qytetar në krye të komunës së Llapit për gjithë qytetarët e Llapit. Ai plan është nisë në kohën sa kam qenë në mandat si ministri i shëndetësisë, domethënë ne në atë kohë kemi gjetur një ide, mirë po pa fare plan dhe kemi nisë në atë kohë, edhe sa ka qenë edhe kryetari i komunës Agim Veliu ne kam shty si plan, sepse nuk e kam konsideruar që bëj për kryetarin, e kam konsideruar të bëj qytetarët për qytetarët e Llapit, të cilët realisht kanë qenë në gjendje shumë të keqe. Dhe sot vetë fakti që edhe ish kryetari i komunës vije edhe flet mas 15-20 vite që do ta bëjmë, tregon mas mirë për atë do ta bëjnë ajo. Pra tregon që historia ka tregu, faktet kanë tregu që ky është vetëm edhe një premtim, ato që i thash, përsëritje premtimeve tyre elektorale në një kohë kur qytetarët e Llapit janë në gjendje të keqe shëndetësore, financiare dhe u duhet që të gjejnë një veturë në një kohë ndoshta tepër të vështirë në mbrëmje, në natë, ta gjejnë një veturë të nisën për Prishtinë e kanë pasur mundësi që për një kohë gjatë ta kenë spitalin në Podujev. Pra është totalisht zgjedhore, mirë po kjo është taktikë e tyre. Dhe për dallim prej tyre, ne kemi një ofertë e cila mbaret në dhe bazohet në përvojën e mirë të kandidatit, si dhe në përvojën, si dhe në veprat e krijuara të tij. Ata kanë vetëm premtime elektorale që 20 vite dhe asgjë të realizuar. Qyteti Llapi tregon më së shumti, Podujeva tregon më së shumti për neglizhencën që ja ka bën gjitha fushat, e sidomos në sektorin e shëndetësisë. Po unë nuk e kam gojle që po buhet fushat. Unë e kam problemin që kam mbet fushat. Këtu e kam problemin. Se po të kishte me qenë mundësi ata që realizojnë, edhe unë na imi vimi kapëm kacijat edhe ju një mojë me qelë temelin. Po kjo do të mbetet fushat, sepse që 20 vite është fushat. Pra të kishë pas diçka konkrete, ne kishëm pas diçka konkrete gjatë 20 viteve. Një qeverisje lokale, edhe sot edhe qëndrore, me Zotrin Veliu, edhe Ministri Shëndetësisë, unë ju garantoj qytetarëve të Llapit që do të kalojnë vite e nuk do të ashojnë. Sepse qeverisja lokale këtu, i jep impuls, i jep energji i spitalit. Në qëfë se qeverisja këtu është e paralizume si që ka qenë që 20 vite, mos prit një spital. Sepse duhet komuna, duhet ketë pronsi, duhet jetë ajo motori që kërkon dhe zhvillon spitalin. E qeveria mande është donatore dhe me toni përkraje më të madhe. Në mungjes të kandidatit duhur këtu, spitalis dhe të ketë.